kur do t'i kemi zgjedhjet e dyta parlamentare brenda vitit, e të katërtat nëse llogarisim edhe raundin e parë dhe balotazhin, pra një vit me shumë votime, por harrohen edhe ngërçet edhe blokadat që na i kanë bo, nëse e kryjmë marrë mirë me 28 dhjetor, e për një fitore edhe më të madhe se mendon shkurt, se askush nuk dyshon kush do të jetë fituesi. Po kena ardhur në pikën ku na vjen me mujt jo veç një ka një, po me mujt bashk. Se ata janë bo bashk, na jena bo bashk për të mirën e Kosovës, për çet program. Ata janë bo bashk kundër neve, kështu me mujt bashk ashtu siç janë. E me 28 dhjetor e kemi një shans shumë të rëndësishme që nuk bën me lshu. Diaspora ka nisë me ardh. Numrin e kemi 116, vetë vendosja, jo e pot që fjallën para me e morën ata si kananat me vë. Viktoria Valeuni, edhe jemi bashkë me partin Guzo, prej ka vjen Viktori, Donika Gerholla e kështu me radhë, me partin Alternativa, me partin Shqiptare Demokristjane, i kemi edhe disa pa parti, qashtu që është populli, jena bo bashkë dhe në listën tonë, në mënyrë që, si po themi, mos me lshu pe për sigurinë dhe begatinë e Kosovës. Siguria është integritet territorial, rend publik, sundimi i ligjit dhe sovranitet shtetënor, me investime në ushtrinë tonë, që të arrujmë progresin, të arrujmë popullin edhe tokën e Kosovës, por gjithashtu dhe begati. Ekonomisë me ndihmu sa ma shumë që të mujmë. Tash bugjetin e kena pas 2.4 miliard kur kena orë në qeverisje, si vjetë është 3.6, vitin arshëm është 4 miliard, pra veç për shkon të urrit. Ekonomia e Kosovës e ka pas këtë bruto produktin vendor, si që thuhet, 7 miliard, kur e kena marrë detyrën, vitin arshëm po 12 miliard, si vjetë është 11 miliard, ka 1 miliard ja kena shtu në vetë. Atyre para neve ju deshke 3 vjetë me shtu 1 miliard, na për çdo vit e kena shtu ka 1 miliard, po mande edhe kena pas që ka me shpërndo. Nonave, fëmijëve, shtesa, pleqve mja rrit pensionin, me një mu prodhimësit vendor me superpunën, që ja kena dhonë pakën minimale për 6 muj, këtë trive, për 18 dhe 29 vjeç, kena me bo superpuna për gratë, me ndërtu qerdhe, dhe me ndërtu rrugë gjithandajnë për Kosovë. Shpenzimet kapitale më të mëdha janë konë vitin e kaluar, 654 miliard. 700 km rrugë kena shtu për 4 vjet, edhe 870 janë në ndërtim e sipër, ku 50% tyne janë ka përfundim. Prej kësaj 100 km janë veri i Kosovës. Veriu i Kosovës është shumë i rëndësishëm, është 16% territorit, është Trepça, është shkritoria e Trepçës, edhe është liçeni i Imanit, i cili është 3/4, 75% të ujit e kena qëllu. Na ka qëllu 3 qerek të ujit Kosovës në njënën për 38 komunave, edhe ajo në veri, na ka qëllu që aty, me mbledh Radoniqin, Badovcin, Batllorën bashkë, bojnë veç sa një treta e ujmonit, e që të energji elektrike ashtë 8 orë su në kena, Viktoria dhe ma mirë, pa ujin që na vjen për mes kanolit i për Lefens, që na e qunë najrë, se dështë me nalonë edhe pa ujë dhe pa rrujë. E tash, ne kemi vendosur atje rendin e ligjin, jenë 9 stacione policore rrotull kufirit, s'po thëmë që jenë eliminu këtë kriminellet, po kriminellet maj më nuk ka. Ja jenë burg, ja që ta tretë që u vronë bojnës, ja shumica dërmuse që janë i këtë Serbi. Po, e kemi kontrolin e teritoris edhe të arterjeve kryesore atje. Dhe 1 miliard kena me dhonë për ushtrinë e Kosovës në vitet në vijën. Kena me bo fabrikën e municionit, se lufta në Ukrajinë ka kallëzu që parja blerë shumë qka, po ka diçka që sune blerë, municionin kur të vijë mas shumë. Prandaj, përveç këtyne dronave prej Amerikës o Turqisë që i kena marrë, edhe sistemet antitank Javelin, gjithashtu ta kemi edhe fabrikën e municionit edhe fabrikën për prodhimin e dronave. Dhe e kena hjek kufizimin prej 5.000 ushtar, e moshën e angazhimit në FSK e kena rrit për 23 vjeç në 25 vjeç.
kena me bo dhe rezerve vullnetare, se krejt 33-at, krejt popullësia, me ditë ku e ka armën në rast të konfliktit. Edhe kam i kry trajnimet, një java 2 në verë dhe një java 2 në dimën, që me qenë të aftë, jo me morë pushkën të shpia, pushka rrinë kazerë atje, ma sigurt edhe na dhe pushka, por në rast të rrezikut, edhe tjetë një këti pushkën, edhe ushtria jetin ku jeti. Tjetra është 1 miliard për prodhimtarim, po dhe me thonë si garanci për investime, dhe 1 miliard shpenzime kapitale në vjetë, e ndërma të rëndësishme të kena me maru 5 diga. Këtu në Suarek, Dragaqin, Firaj, në Shtërps, pastaj edhe Desivojc, Pollat e Kuqic. Po edhe 4 të tjera studim fizibilitet. A për këto 5 është kry studimi fizibilitetit, për këto është me fillon punu se Kosova, doshëm qytetar, praneshëm këto është si një pjatë e këthime për mës. Ujrat dalin jashtë vend, edhe shkojnë e derdhën 3 detma. Detin Adriatik, detin e Zi dhe detin e Gjek. E neve na vynë liqenet akumiluse për me majt uje. Shqipnia ka 100 herë ma shumë vëllim uji metra kub për kub banore si sa Kosova. E na duhet me majt ujin tu në vendin tonë,